Pas një prej sezoneve më të vështira në historinë e klubit që solli dhe rënje nga kategoria e parë, tek Skënderbeu mbizotëron një qetësi e pazakontë. Kanë kaluar disa javë nga mbyllja e kampionatit, por situata në klubin Bardekuq mbetet thuajse pa lëvizje konkrete. Aktualisht, të gjithë lojtarët janë të shpërndarë në pushime, ndërsa asnjë zë zyrtar nuk është dëgjuar nga drejtuesit apo stafi teknik në lidhje me projektin për sezonin e ri. Largimet e disa prej emrave si Filipe, Balaj dhe Sabo tashmë janë konfirmuar, por për te i këtyre zhvillimeve në merkato janë thuajse inekzistente. E vetmja pikë referimi për momentin mbetet data e nisjes së përgatitjeve verore, e planifikuar për me 25 qershor, çka do të thotë se skuadra ka edhe 5 javë në dispozicion para se të rikthehet në fushë. Edhe trajneri Ernest Zjoka, i cili pritet të udhëheqë ekipin në sezonin e rikthimit, nuk ka dalë publikisht me asnjë deklaratë për mediat. Rënja nga elita ka zhgënjur thellë tifozët korçar, të cilët tashmë përballen me realitetin e mbështetjes së ekipit në një kategori më poshtë. Megjithatë, ky sezon pritet të jetë i fundit në dënimin e vendosur nga UEFA, duke lënë një fije shpresë që klubi të rifillojë ringritjen e shumë pritur drejt elitës së futbollit shqiptar. Në këtë moment, zhvillimet në kampin Bardekuq janë minimale dhe duket se gjithçka është lënë për të materializuar në prag të nisjes së përgatitjeve. Deri atëherë, Skënderbeu mbetet në pritje si në fushë, ashtu edhe jashtë saj.